Shqipëria qëndron në krah të Kosovës. Deklarata është bërë nga kryeministri Rama, kreu I qeverisë shqiptare, I cili gjatë fjalës së tij në prezantimin e projektit të portit të Durrësit, shprehu sërish mbështetje për Prishtinën në këtë situatë të rëndë në veri të vendit. Spari dëshiroj të përshëndes kryeministrin Kurti dhe kryeministrin Kovacevski, të dy e patën të pamundur të ishin sot këtu për arsye angazhimesh. Në rastin e kryeministrit Kosovës e merrni vetëm me mend që pamundësia është e lidhur me situatën e krijuar së fundmi në veriun e Kosovës, situatë në cilën qeveria e Republikës Kosovës dhe Republika e Kosovës kanë të gjithë solidaritetin, mirë kuptimin dhe mbështetjen e qeverisë sonë dhe të Republikës Shqipërisë. Edhe një ditë më parë, kryeministri Rama shprehu mbështetjen për qeverinë e Kosovës. Ai dënoi sulmet ndaj forcave të rendit dhe misionit të ndërkombëtar, si dhe kërkoi nga Beogradi zyrtar që të ushtrojë ndikimin e tij në uljen e tensioneve. Rama gjithashtu I bëri thirrje Bashkimit Evropian që të angazhohet më tepër në uljen e palëve në tryezën e bisedimeve për zgjidhjen e kësaj situate.